Adică dacă pricep, e rațională, pornu cu șatiești. Nu cam pregătitura zhă, i flasă, sot jam politikane, jam kam një status deputeti, por jam qytetare e Durrësit. Do flasim për buxhetin, do ishte më kollaj, isha përgatitur në buxhetin në draftin e parë, kishim parë shifra, kishim analizuar, sot do ta miratojmë në parim, unë mendoj që do jetë një buxhet që do rishikohet, unë nuk e di, jemi dakord në parim, pse mos të jemi, por është një buxhet që unë mendoj të ka vend për të ripar, sepse kanë dalë emergjencat të tjera, jemi në një situatë ndryshe nga çfarë kemi qenë. A do të ndryshoj e ardhmja që ne presim, e kishim ndryshe planet, tani besoj të gjithë jemi përshtatur me situatën e re. Durrësi pati një, Durrësi, Thumana dhe vendet përreth, që Laçi, Lezhë, Kamza dhe të tjerë, kanë përjetuar një ndër momentet më të vështira, besoj në jetën e të gjithëve dhe në brezat që kanë qenë përpara. Jemi akoma ende të trëmbur, jemi të emocionuar, jemi të pasigurt. Është e vërtet që duhet pasur kujdes, mos të bëjmë panik, mediat duhet të jenë të kujdesshme. Unë i falenderoj se mediat kanë dhënë informacion dhe mediat na kanë edhe ndihmuar në shumë raste të merrnim vendimet e duhura. Në media kemi parë disa specialistë të shkëlqyer. Ajo zonja e nderuar Luljeta Bozo më ka qetësuar dhe më ka bërë të flej gjumë më shumë se sa shumë të tjerë, kështu që unë mendoj që media bën një punë të shkëlqyer. Padyshim duhet patur kujdes me panikun sepse jo të gjithë jemi të fortë. Thonë që politikanët apo drejtuesi duhet kalojnë një test stresi. Unë nuk e di, unë nuk do ta kisha kaluar sepse nuk e di mbase se jam politikane, jam qytetare, por unë jam prind, jam nën, jam vajze prindërve të moshuar dhe të gjithë në këtë situatë patëm emergjencën të kujdeseshim për jetën, jetën tonë, jetën e familjarëve, jetën e qytetarëve, jetën e të gjithë atyre njerëzve që na rrethojnë. Në 4 të mëngjesit të gjithë telefonat kemi marrë njëri tjetrin për të pyetur si jemi dhe nuk kishte përkatësi politike, nuk kishte rëndësi fare i djathtë, i majtë, ishim të gjithë bashkë dhe ishim të gjithë të trëmbur. Pati dëme, pati humbje në njerëz, pati dhe mrekulli, Zoti bëri dhe mrekulli, shumë njerëz shpëtuan. Ka dëme të pafundme materiale. Njerëzit kanë humbur banesat e veta, vazhdojnë të shëmben pallate. Njerëzit nuk e dinë çfarë do të bëjnë nesër. Njerëzit humbën shumë, humbën në të gjitha drejtimet dhe sot Durrësi ka nevojë të rigjej besimin. Kemi nevojë të besojmë që Durrësi, që sot është i ulur në gjunjë, do të ngrihet në këmbë, sepse i ka mundësit për ta bërë. Forcën e madhe duhet ta gjejmë tek vetja, jemi ne që duhet i japim forcë njëri tjetrit dhe të themi që do ja dalim, por Durrësi ka nevojë për një shtet, për një qeveri që do t'i përgjigjet. Është kjo qeveri sot dhe kjo duhet t'i përgjigjet me një plan konkret, t'i përgjigjet me zemër. Unë do doja që atë testin e stresit që duhet kalojnë politikanë apo drejtues të ishte test dashurie. Ka nevojë për dashuri, ka nevojë që ai komitet të rindërtimi që ka marrë përsipër të bëjë rindërtimin e Durrësit dhe të gjithë zonave të prekura, ta bëjë me dashuri, ta bëjë me ndershmëri. Unë nuk dua të besoj që do të preket asnjë lek që do të shkojë për ata njerëz që kanë nevojë dhe i presin. Unë dua të besoj që kjo qeveri do ta bëjë këtë herë punën ashtu siç nuk e ka bërë asnjë qeveri në 30 vjet. Padyshim që ka nevojë dhe për të gjetur drejtësi, për të parë kush kanë qenë, nëse ka fajtor, kush janë dhe institucionet do të bëjnë punën e vetë. Por prioritet është që njerëzit të rikthehen në normalitet, që fëmijë të kthehen në shkolla, që gratë të ridalin dhe të rinisin një jetë normale. Kemi nevojë të besojmë që Durrësi dhe të gjithë zonat e prekura do t'ja dalin. Për këtë na duhet një qeveri e fortë. Në atë komitet rindërtimi janë të gjithë ministrat, unë do t'ju lutesha. Ministra e infrastrukturës do të punoj për ta rindërtuar më mirë Durrësin se ç'kan bërë të gjithë ata përpara jush. Arsimi, shkollat në Durrës kanë pas nevojë për rikonstruksion. Shumë shkolla janë të dëmtuara, fëmijët kanë prindrit kanë frikë t'i kthejnë fëmijët mbas e kuptojnë më pak, por është koha që të gjitha godinat arsimore të rishifen dhe të ribëhen të forta. Në fakt dhe ministra e kulturës me këtë rast Durrësi ka nevojë të rindërtohet duke pasur respekt dhe mundësi të shofi dhe trashëgiminë kulturore, të shifen të gjitha ato gjëra që në vitet e fundit nuk janë parë. Kanë rënë pallate që janë ndërtuar në 10 vjeçarin e fundit. Është pa kuptueshme, është e rëndë, duhet të gjehen pse dhe nuk duhet të përsëriten gabimet. Sot kemi nevojë të besojmë. Ne besimin do ta gjejmë duke u lutur në Zot,
duke do ta gjejmë duke besuar tek njëri tjetri, do ta gjejmë tek familja, do ta gjejmë tek dashuria, por kemi nevojë të besojmë dhe tek qeveria. Prandaj ju lutem, nëse politika e këtyre 30 viteve na ka zhgënjur, na ka preokupuar, na ka dëmtuar në mënyra nga më të ndryshme, ju sot keni mundësi të bëni diçka të mirë, jo vetëm për Durrësin dhe zonat e prekura, po për të gjithë shqiptarët, por t'i treguar që ka një të ardhme që mund të jetë më të mirë, dhe këtë herë bëjeni me zemër. Mos e bëni për as për lek, as për, unë nuk e di se cilat janë motivet që njerëzit i bëjnë të luftojnë, por unë shpresoj të jetë mirëqenia. Unë dua të falenderoj ata që u solidarizuan. Shqipëria e bukur ekziston, njerëzit janë shumë të mirë. Është koha që dhe politika të tregoj që është ashtu si të gjithë shqiptarët, si Shqipëria e bukur, që ka zemër, ka dashuri dhe Durrësin dhe të gjitha zona do t'i ngrejë në këmbë sërisht dhe sërisht dhe do t'jemi të gjithë më mirë. Ju faleminderit.